Fëmia tonë nuk e ke ditë kush është fëmia që është biloqi. Sot asni fëmin në Kosovë nuk shkel lënë. Trenisë që gjë. Po leatçi, po mi do parë për gjithë. Ajo është distancë që sunim shef. Faruk. Po sunim shef që kumet vetë funit unë. Ja, ja, ja. Ja ti ke pështu. Jo, unë kumet vetë funit. Ja, ka pështu federata ty. Asni sunim shef. Leci, leci, leci. O leci, o Faruk, vetë sta dëgjojm lecin se pa ankota tërë unë leci. Për menaxhim, për ditut mos kuq. Së të në menaxhim e ke po drenicën, e ke po për lëk. Po, mos na fol për menaxhim federatë. Drenica kur u kon, drenica kur u kon. Kur u kon më mirë ke po ke. O, a ban mos më përmen federatën e futbollit për Taulan? Ja, s'ban, s'moj. A leci. Jo, përmene, po përmene për mirë. Simpatike veç ke kjo, përmene për mirë. Unë jam në gjorje, zotni. Unë e veç një di. Asë një thmi në Kosovë nuk shkelë sëtë lëqë. Para 3 vjetë, fëmija tonë nuk e ke ditë kush është fëmija që është biloqi. Sot asni fëmi në Kosovë nuk shkelë lënë. Asni fëmi hiqë. Tolon të tha që nuk jem njerës, ose jenë njerës pa afë për thithë funde për ndërtu një stadion. Se UEFA, FIFA për ndërte ka stadion. Në që ose është ka që leta, Hollandë është shumë zidhje në që ne s'pas këmë njerës. So kushtë një stadion? 60 milion, 70 milion euro. 5 milion euro e paguimi njëri që na e bën një projekt edhe i morim atë fonde. Nuk është... Pikës i kjero. Po jo i kjero pikës, nuk është ashe letë edhe të vëllanë. Po nuk meret ashtu ti që projekte sa dusht t'jep UEFA, FIFA. Po ti halos nuk jetë ju e ditë që UEFA i në shtetë. Krejt ti pidin, në shansë më dina. Jo, jo, në që fëse është ka që letë. Po vërë që ashe letë është besëm. Besëm të gjatë e lidhë. Kushe marë e stadionë? Me qito që e lidhë. Kushe marë e uemë? Prit, prit, prit. Federata marë e uemë? Prit, mërmik, atë kalë zënjëra. Uemë dhe kushe ka marë u? Ditën që ka fillu puna në kompi nacional të Hajvalisë. Ka fillu edhe në Belgjikë. Oshtë i njëti projekt për dy qendra stërvitore të Belgjikës edhe të Kosovës. Po? Në Belgjikë, ka 2 vjetë, ata e përdori në full kapacitetin e vetë, se u kry në 3 procedurat që u konë. Një projekt i ka procedurat e veta. Vetë për një Belgjik që është... Mërë ti është i njëti projekt, jem të i folë Shqip, edhe këtu nuk ka përfundua. Adim pëse, brelec? Ha, unë se di. Se s'kanë mujtë mi qu raportet financiare të mbylljes të afatit parë për dytin për tretin. Që ka që mua beti? Nëse do një shkencë, hajde bëjmë shkencë. Farukus për besëm. Shqecimi e maj madhë është, a besëm Faruku ajo. Jo, ato nuk e di une, vetëm se nuk është ka shkallajnë që është me bujtë bo afru. Me bo projekte dhe me morë fundë për ndërku stadionë. Së është më rështë mjeronë. Vë loj, me qia jo të nja 4 mujtë të rëndë, të dërë ka 5 në jonë. Vë loj, po. Qërë Faruk se më vjekes me thonë, jena në media dhe me thonë, Thuj qka du? Po shpif është minimalisht, po menoj që do të më të thonë të manë që shëtë... Nëse shpi ku këto që se shku ti përsh dhe dhe teca o dhe ke pri ka dyën federat, unë e kur në studio nuk dalë. Kush ka shku në federat? Kjo është gënjeshtra me... Së më ke firmu ta u lantë? Po gënjeshtër. Së më ke firmu gënjeshtër.